gjërat që janë të turpshme publikisht me duart të opozitës. Pra, gështenjat po i nxjerr me duart të opozitës. Dhe normalisht kjo do ketë efekte elektorale. Edhe një pyetje fundit sa i përket socialistëve, më thënë ajo çfarë ngjalli debate, ishte edhe pritshmëritë, por ngjallja e debateve ishte Tirana. Tirana tashmë nuk ka një drejtues politik, ka tre drejtues politik dhe dje pati një sqarim që zonja Manastirliu do të merret me bashkinë Tiranë, ndërkohë zonja Elisa Spiropali me rrethe që e përbëjnë me bashkinë Kamës, bashkinë Tiranë. Do të thonë ndoshta Rrogozhinën, Kavajën. Ndërkohë që zoti Veliaj do të jetë i përgjithshëm, shefi i madh. Ka disa gjëra aty. Nëse e shikojmë këtë tërësi, ai duket një funeral politik për disa figura. Pra, aty Damian Gjiknuri, që ishte drejtues politik në qarkun Elbasan, u tjetërsua dhe nuk dihet se ku është. Olta Gjaçka u tjetërsua dhe për shkak të spakut dhe hetimeve që ka. Tirana, që ishte plot fuqishëm zoti Velia dhe kishte edhe suksesin e 2023-shit me 60.000 vota përpara, ju vuan dhe dy bashkëdrejtues të tjerë, Elisa Spiropali për periferin, pra për Vorën, Kamzën, këto bashkitë e Kavajës, dhe Okerta Manastirliu është lënë për të menaxhuar Partinë Socialiste, për ta përtërirë Partinë Socialiste. Çfarë do thotë kjo? Që Okerta Manastirliu, duke kontrolluar strukturën e Partisë së Tiranës, do jetë gatshme që nesër të jetë kandidatja potenciale për bashkinë e Tiranës. Pra ai po bën me këtë lojën e drejtuesve politik disa skema që nuk janë vetëm për këto palë zgjedhje, por edhe për zgjedhjet e tjera në të ardhmen, duke fuqizuar kampion. Si i përgjigjet Partia Demokratike ndaj kësaj? I përgjigjet duke vendosur vetëm një drejtues politik, Belind Kılıçin, i cili mund të jetë djalë shumë i mirë, mund të jetë shumë talent, por ka humbur me 60.000 vota. Tani, kur ai nuk e ka arritur dot suksesin e vet në bashkinë e Tiranës, kur ka dhe tre tani kundra, pra secili ka ngastrën e vet me pushtet real, Manastirliu është ministre, Elisa Spiropali është kryetare e kuvendit, Rion Velia është kryetare e bashkisë që kanë infrastrukturë, si do përballen këta? Pse ja lën vetëm Kılıçit? Apo është ai që merë në dorë fatin e humbjes? Pra, ja delegojnë këtij se këj humbë mirë, humbë dhe suksesshëm, dhe s'ka nevojë të ketë skuadra kampion të tjerë që mund të potencojnë. Sepse ti kur e bën një drejtues, domthonjë një figurë politike, bën drejtues politik, ai merë fuqi, merë fuqi nga terreni, sepse i ofrojnë grupet e interesit, i ofrojnë biznesmenat, i ofrojnë ata që kanë qef, apo kanë akses tek ai për të potencuar. Por këta e kanë lënë vetëm një figurë, duke gabuar, sepse ata nuk mundin nxjerrin drejtuesin politik përpara Edi Ramës, do të nxjerrte njëherë Edi Rama, pastaj opozita, për të parë se çfarë ishin ngjitur. Ka bën të kundërt, siç kanë bërë gjithmonë, duke mos çar kokën fare për realitetin politik apo realitetin faktik në terren, dhe kanë konfirmuar në 80% ish drejtuesit e Lulzim Bashës që janë dëshmuar si në 2017, si në 2021, që nuk arritën dot suksesin. E kuptoj. Por rrisia drejtuese politik të PS-s, më lër vetëm një sekond, janë dy kryebashkiakët e involvuar në zgjedhje. Pra Benet Beci për qarkun Shkodër dhe Ervin Demo për qarkun Berat. Pra kjo tregon që gjithë infrastruktura e bashkive do të futet në garën elektorale për zgjedhjet parlamentare. Pra do jetë, si them, o një referendum i madh Berisha Rama, sepse kështu po e çojnë logjikën tani, edhe faktin që Rama kërkon 100 deputet dhe i thot njerëzve